Këto mjetët të punës e shoqërojmë për 22 vjetë. Ndaj çdo mëngjes i duhet i bëj gati para se të dalë në teren. Kështu Agim Cubi, që nga mosha 24 vjeqare, punon për pastërtin e lagjeve të krye qytetit. E kjo nuk është as pak e letë. Unë e fshi, syre për mazë, plët bërla ka. Nga profesioni nuk hoqi dorë, ani se pati edhe shumë situatat e pakëndshme. Vëllaj më kanë shojte, vëllaj ku më uçkryte, sa me bo tash, me publë nuk shojë në krytë. Gjuni, thëmë, dhe gjuni. Unë të hekë më rëllogë. E tani kur ka dhe pak muaj deri në pensionim, zhgënjet që ka vetëm rënje të vedisimit të qytetarve. Për para konë ma mirë, në për para. Publika post ma pak. Ata shumë bo ma shumë, ta shumë bërë në bërlugi ma shumë. Banorët e zonës, ku e kryen punën e tij çdo ditë, kanë fjalë të mira për Agimin. Ky është një ndër punëtorët më të mirë që i kam parë në jetën time. Ky s'dimon nën. Këti s'ki nevojë me i lënë bikëqyrës. Dikush nuk e njeh personalisht, por ja çmon punën. Na sa i respektojnë atë, unë për veti po. Shkarte pasër për neve, për Armenin të. E është pikrisht e armja pasër, dëshira e burit që gjithjetën e luftoj i bërlokun.